Ndoja gjithmonë për të tjerat. Ajsa nga shqetësimi, ndodhi ajo gjëja që unë rrëfeva këtu sot. Dhe nga ajo, ka marrë vetëm këtë mësimin që boll vendosa të tjerat para meje, dhe atje te krevati. Prandaj thash, prito vlla, respekti për bardhin, respekti për bardhin, po edhe respekti për veten time. Jam dakord. Se s'mund vi ai mua të ofendoj si femër, ti je në loj, tha, ti s'ke ndjenja? Po flas në këtë situatë, a që është aktualisht. E kuptohen, sepse normalisht ti do të respektosh vetë. Në këtë situatë që është aktualisht, është mirë në një arsye thjeshtërisht. Domethënë, thjesht ta lësh për hatër të disa gjëra, zëre se nuk ekziston asnjë nga ju të dy. Ndoshta do ishte më mirë për mendimin tim. Sepse do vi një moment pasaj që do ketë zgjedhje. E kupton? Se kam vënë kurrë para asaj zgjedhje. Të paktën bardhi unë jam me pastër në ndërgjegje për këtë gjë. Jam shumë dakord që se të ke vënë. Edhe kur do isha e keqe, unë kryesoj ai diçka. Unë lodha nga kjo situatë. Po mua u meriton. Atëherë po. Jeni në një kohë. Pse kam thënë kur? Që mund ta tejkaloni këtë gjë, se më vonë nuk do ta tejkaloni dot. Po ti se peça agravoj aty ai ja me femër përball. Me femër përball. Jam dakord zemra. A është ulur, është shpifur. Jam shumë dakord në shumë aspekte, por nuk po them që s'ke të drejtë, por ndoshta është mirë për shkak të bardhit. Disa gjëra ti lini se kur nuk jeni fare në shtëpi me njëri tjetrin. Unë s'kam fare problem ti injoroj njerëzit. Jo ti injoroj. Por deri më sot i kam dhënë respekt. I kam dhënë respekt për bardhit. Për disa gjërave bëni se kur nuk jeni fare. Po ne jo më larg se dje para primit patëm super diskutim atje lart. E di sa fal dhe e di sa e toleroj dhe e di si bëj sikur nuk ka ndodhur asgjë. Me meritonin isha duke biseduar atje. Ju afrova sepse ishte me bardhin, pastaj bardhi u largua, ngelëm vetëm ne të dy e vazhdova bisedën, nuk u çova për respekt, e kupton? E vazhdova, e mbështeta në projektet që kishte, gjërat, isha dakord me çfarë fliste. Tani ç'a ke o vlla, ti zgjohesh dhe ke një mendim ndryshe, je bipolar, ndikohesh, ç'a shikon, ç'a bën? Unë e kuptova çfarë donte të bënte ai. E kuptova shumë drejt si mike dhe i thash, "Meriton, nuk kam gjë me ty, e kam me bardhin." Sepse ai tha, shoku im tha një sekret që ishte vari leshti, themi ne nga anët tona. Ti e di këtë gjë? Jo, nuk e dija. Po s'ka ndonjë gjë. Fund ditës. Nuk e dija. Pra. Dhe un kam rezervat e mia që pse i dashurim këtë gjë e thot në mes të banorëve të tjerë dhe nuk ka arritur ta ndjej, ta ndaj me mua. Po kjo është midis meje dhe bardhit apo jo? Po. Nuk ka vend këtu që meritoni i bëri parapri që e shiko bisedoj me bardhi, po me kujdes. Mbyllë një sy dhe një vesh. Mos e bëj të madhe se e kam shokun un të mirë, e kam artist, shkoj mirë në koncerte, ti jeti qetur, çao, oh, oh, çao po thua. Jam dakord me. Po jo, mor, bursa s'të vjen ty dot një njerëz për të dashurën tënde të në njerëz mirë që mos të futen fare njerëz të tjerë dhe mos ti thuash vetë zi vet, lëre aty dhe kaq. Ai un thash ai ka detyrë morale të japi një këshill atij, dhe ti thoj dëgjoj vlla, mua nuk më pëlqen kjo, kjo, kjo te ke dashura jote, po ti bëj si të duash. Jo të kapet me mua kur më gjen duke ngrën buk. Po da, jo nuk është e thënë. Për të thënë, se mëse përderi sa të ka zgjela i... Po. Di vete, gjërat e veta. Ate i thash, la, mua bardhi më ka zgjedhur, i thash, më ka marrë unë me zorë, jo, ju keni zgjedhur njëri tjetrin. E drejt, kemi zgjedhur njëri tjetrin, që do të thotë, unë atë djali, a i djali nuk është, ty si do të vinte, të thoshte shoku jot për ty, e, marrua i djalin, mos ma mërzit djalin, nuk të duket vetja si 12 vjeç, po bardhi nuk është as 12 vjeç, nuk është as objekt. Ti referohet në atë farë forme. Qa ti ruaj unë bardhë? Bardhë është 26 vjeç burrë. Ruhet vetë, s'ka nevojt marri kujtosh ti. Bëhet e lodhshme, e mërzitshme, sepse ti i ul forcën që ai ka si njeri kur mbron, s'ke nevojt ta mbrosh, se unë lartë e kam gjanë në pjedestala të djalin. Nuk ke nevojt ti ta mbrosh. As të futesh të pak nësit e mija. Po. Mos kiti pak nëjësi ma ata, se e një ofun është djallë.